Presidenti tha se urdhri ekzekutiv që kërkon spitaleve të bëjnë publike çmimet do të çojë përfundimisht në kosto më të ulët. Prices will come down by çmimet do të ulen me shifra të pabesueshme. Më shumë transparencë tek çmimet do thotë më shumë konkurrencë dhe kosto e kujdesit shëndetësor do të ulet shumë. Healthcare will go way down. Në bazë të urdhrit ekzekutiv, pacientët duhet të vijnë në dijeni që në fillim se sa pritën të jenë faturat dhe të gjitha shpenzimet e shërbimit në spital. Por për shkak të procesit kompleks të hartimit të rregullave të reja për urdhën ekzekutiv të presidentit, mund të duhen vite para se pacientët të shohin ndryshime apo listë çmimesh në spitale.